Përshëndetje. Masat e sigurisë ndaj 8 zyrtarëve dhe mjekëve të QSU-s janë vetëm një hap shumë i vogël, kreti pamjaftueshëm, i vonuar që nuk prek dhe as shrënjos korrupsionin malin në sektorin e shëndetësisë. Pas skandalit të para disa ditëve në Arsim ku dy mësuese, njëra drejtoresh e gjimnazit dhe tjetra mësuese, mashtronin studentët e tyre me ëndrrën amerikane. Prova tani na vjen nga spitali onkologjik, që është dëshmia se si qeveria edhe tenderin e kancerit e ka përvecuar për qëllime të pastra fitime. Të marrësh nga shteti, tashesës të private, ilaçin e kimioterapisë, që është via e fundit mes jetës dhe vdekjes së shqiptarëve të smur, është makabre. Partia Demokratike u bën thirrje institucioneve përgjegjëse të mos hetojnë vetëm këta zyrtar, po të shkojnë atje ku është korrupsioni i vërtet, në zemrën e korruptuar të sistemit, në qendër të cilit nuk gjenden vetëm disa zyrtar të vegjël, por radha e ministrave të Edi Ramës nga Beqja te Manasiliu, radha e drejtuesve të QSU-s apo e shefave. Orientimi i pacientëve me tumore drejt privatit, pasi i kanë shitur po privatit ilaçe antitumorale, për të cilat qytetarët e kanë paguar një herë taksën e tyre, është fytyra e Edi Ramës, fytyra e shëmtuar e një sistemi shëndetësor që ngriti ky person, pra Edi Rama, me ministrat e tij kampion të korrupsionit. Premtimi për shëndetësi falas është mashtrimi më i madh i Edi Ramës. Realiteti është ky: zyrtarët e administratës dhe mjekët patronazhist i sorollasnin pacientët me sëmundje terminale nga një spital në tjetrin. U paksonin dozat duke u zgjatur atyre agoninë. U merrnin lekët para se t'ju merrnin ngadalë edhe shpirtin. Alarmi i ngritur vazhdimisht vit pas viti, muaj pas muaj, javë pas jave, nga Partia Demokratike, për një kohë kaq të gjatë ka rënë në vesh të shurdhër të qeverisë, prokurorisë dhe spakut. Shqiptarët tashmë e dinë, nuk ka mjekësi falas. Sistemi shëndetësor i Ramës është ndërruar në një vend që dalë nga dalë ju merë shëndetin dhe jetën pacientëve. Ka vetëm një detyrë qytetare dhe adetare, ta përcjellim Ramën dhe ajdutet e ti para se ata të përcjellin të gjithë shqiptarët. Faleminderit.